Shqipëria ka tërhequr edhe një herë me bukuritë e saj vëmendjen e medjave prestigjioze. Këtë herë në fokus të shkrimit The Times nuk janë bregdetet apo plazhet e vendit, por vendet malore. Në një artikull të gjerë në revistën prestigjioze angleze The Times, Shqipëria është renditur mes 25 vendeve më interesante të Europës për të qëndruar. Shqipëria, e vendosur mes Malit të Zi dhe Greqisë në gadiçullin ballkanik, ka mirëpritur një numër në rritje vizitorësh, të etur për të eksploruar kulturën dhe traditën e saj unike. Shqipëria rëmben gjithmonë titujt e lajmeve për pushimet buxhetore, por më shumë vëmendje duhet t'i kushtohet peisazhit të saj. Bukuria e vërtetë e Shqipërisë gjendet jashtë qyteteve, aty ku vargmalet e mëdha malore shtrihen nga veriu në jug me lumenj të kaltër. Një udhëtim në fshatin e thellë të Thethit, në Bjeshk, është konsideruar i domosdoshëm në shkrim, ashtu siç është një udhëtim e traget nëpër liçenin e Komanit, por në bujtinat e arritshme vetëm nëpërmjet ujit.